Me qenë se Albanin e kemi për herë të parë, vendosëm të sfidojmë me një nën rubrikë që quhet Blitz pyetjet e nzum, ku ai i ka vetëm 10 sekonda kohë që të përgjigjet. Alban, a je gati? 3, 2, 1... Të mësoja piano. Të mbira aksese dhe respektin që ke në përditshmërinë tënde kur hyn mes njerëzve, dashuria dhe plotësimi i publikut, që është një gjë që çdo njeriu i bën mirë ajo lloj energjie. Tjetra e treta s'po di tash. Këto janë ato, po them, pozitive, duhet të them dhe negativet. Po patjetër koncepti i privatësisë që është më i reduktuar, edhe që nuk ke dot një rutinë. Nuk ke dot një rutinë, kjo është diçka që e shoh si negative sepse fle vonë, çohesh vonë, domethënë nuk gjen dot balancë në kollaj në jetë. Kam patur momente që dorëzohem, por unë këto momente më shumë i kam patur me karrierën time. Momentin kur s'kam pas frymëzim, momentin kur nuk jam ndjerë më i njëjti. Kanë qenë momente shumë vështira, por me punë kam arritur që të pranoj momente të vështira të tilla, ku ti nuk je dot ndoshta ai që ishe, por duhet të ridimensionohesh. Po, mund të them që as mund tjetë tjetër vërë se vetëm ty kënga ime parë, ajo është, ajo ende e ka atë efekt. Se ti e moti, jetës time, vesë për ty, do të të jetoj. Duke marë jetën që nga fëmiria, që kur jam fëmi, do thoja që prindrit, pa tjetër. Është, kam përshtypjen do jetë kështu përgjigje për portale. E vërtetë se nëse thua diçka, Alban Skënderaj bëri këtë, ndërkohë ajo mund të jetë për shumë para 30 vjetësh. Jo, shiko, po, në një gjob tek tu, pa tjetër, në një gjë, po. Nuk kam bërë në një gjë të jashtëzakonshme, sepse kam qenë gjithmonë goxha korrekt në shoqëri dhe në jetën time, po mund të kem hyrë ndonjëherë me të kuqe, si i thëmë. Sportet në përgjithësi, dhe me thënë, unë kam shumë, kam shtypjen që jam mirë me shënjestrën. Me çdo gjë që ka lidhje me shënjestrën, unë jam mirë. Mund të jetë me topa të vegjël, mund të jetë me çdo lloj sporti që ka lidhje me shënjestrën, unë aty jam okay. Kam përshtypjen që po, ose ndoshta telat e holl bëhen pikërisht sepse marrin mbi supe pesha të mëdha vet. Make sense? Jeto çastin ku je, dhe kujtoj vetes gjithmonë që jeta është një luftë të cilën ti duhet ta fitosh. Larg nga çdo përvojë tjetër, të mirë, momenti kur u bëra prind. Ai është momenti më i fortë edhe plot pasione dhe dashurie dhe gëzim. Humbja në nëstime, 100%. Edhe gjithashtu eksperienca e tjera në familje që kam patur, kur vllai im pati një aksident, ishte një moment i vështirë i jetës time. Uh,
Ajo ka dashur që unë t'jem vetvetja edhe ka dashur gjithmonë që të mos... si me thënë, të mos influencohem nga diçka që nuk më përfaqëson. Kjo është gjë që gjithmonë e ka shprehur, që nga momenti që u bëra, po themi, i njohur në art, në muzikë, ka qenë një merak i saj, edhe unë gjithmonë e kam, do me thënë, e kam praktikuar dhe vlerësuar si këshillë. E deri këtu arritëm ne për të mos e vënë më shumë në siklat. Për fund, ai sigurisht shikoi një dy fjalë edhe për ne. E vlerësoj shumë edhe tash edhe një herë faleminderit për ftesën, faleminderit për durimin, edhe me këtë durim edhe vullnet që ke, kam përshtypjen që do bësh super gjëra.